é da Hana do Tati, é da Daily Podcast Pá, Super Shark, que sai Rokulie, si Shqipnia, jo nuk ka. 150 vjetori i lindjes të madhit Gjergjfishta, i këti kolosit të mendimit dhe këtësis Shqipe, i këti zbulusit të mbjetesis e genit Shqiptar, që me lahutën e malësis, përjetoj patriotizmin e malësis e madhe. Ndaj, shoqata e sapo krijuar Jehona e Malësis, organizon me 24 tetor duke filluar nga ora 7 pas dite, shënimin e 150 vjetorit të lindjes së Fishtës, folës i rastit profesori nga Malësia Anton Kol Berishaj, arktimi muzikor nga Malësori, silni familjen dhe miqë tuaj të bashkohemi në këtë fest patriotike. Bileta $50, Jehona e Malësis në thretë.